Protesta në universitetet e rrethëve ka nisur të zbehet. Në Vlorë, 30 studentë janë mbledhur para rektoratit të Universitetit Ismail Qemali. Ata u shprehen si janë në mbështetje të kauzës studentore në Tiranë për përmbushjen e 8 pikave. Të rinjtë deklaruan se do të vijojnë protestën, ndërsa u shprehen mosbesues ndaj vendimit të dieshëm të Senatit Akademik për plotësimin e 5 kërkesave. Studentët thanë se janë penalizuar nga mungesat për pjesëmarrje në protestë, çka si pasyre bie ndesh me njërën nga 5 pikat e miratuara të hënën. Edhe në Elbasan e Durrës vetëm disa studentë u bashkuan protestës, ndërkohë mësohet se në auditor këtë të martë vijoi procesi mësimor.